Dhe ja ku ta kuam në pjesën e dytë e emisionit Fistation në ekranin e News 24, unë do t'ju prezentoj me personazhin e radhës për të cilin jam e sigurt që keni shumë kuriozitet se çfarë do të thotë gjatë intervistës së sotme. Gjithashtu dhe unë jam shumë kurioze për ta dëgjuar nga fillimi në fund. Jepi. Për para intervistës se si të quaja mjek alternativ, si e quam vetë. Vetë se di. Okej. Mjek, si logjik ose një doktor, e shpjegon? Është një individ i cili ka një ekspertizë. Ekspertiza mund të jetë burokratikisht e justifikuar ose jo. Çështë burokratike. Për të, të orientuar drejt qërimit. Apo jo. Në një diplomë pra, mjek mund të jetë shumë mirë, një person i cili di ta flasi gjuhën e natyrës ose di ta lexoj gjuhën e natyrës. Lexoj, po, është vërtet. Natyra vazhdimisht shikoj si është kjo gjuhë e natyrës. Shkruan një arr në momentin që ti e merr, edhe ka formën e trurit. Shkruan një domate kur ti e ndan përgjysëm, merr formën e zemrës. Po e di çka po. Kjo janë informacione të cilat. Se di shkruan një banane edhe viral. Merr mos e ngatroj me këtë gjë. Pra, nëse dikush që nuk di ta lexoj natyrën, ja lexon një person tjetër. E lexon ky. Si mund ta quash këtë person? Po doktor jo njerëz të sigurt. Njeriu që flet me frutat, po ndërkohë le të kthehemi pak nga mandi që ka hyrë fuqishëm tani me imobiliaret e tij. Kam ardhur sot ju prezantoj një apartament të shkëlqyer të kompleksi Halili pranë Selvis për vetëm 1250 euro metri katror. Ti rofsh. Ajo që më pëlqen shumë në këtë shtëpi pra highlight, i pjesa më highlight. E bukur e kësaj shtëpie është ky lobi me pamje nga rruga. Dhe t'jep ndjesin që ti e një shkallë më lartë nga pjesa tjetër e shoqërisë. Diskriminim. Kjo është një mini salon i vogël, që ka këto divanet nga saloti, pra janë divanet të shtrenda, nuk e di si dalin video. Të lira duke këtu. Do bët mandi së. A këthejmë jena doktori frutave? Do të pyes për një problem timin personal. Këtheu personale. Ta bëja publik, sepse ndoshta mund të ketë edhe persona të tjerë për shkak të stilit të jetës që është shumë i ngarkuar dhe besoj se ka shumë njerëz që kanë një stil si ky i imi. Kam shumë probleme me përqendrimin, kam probleme me memorien, më ndodhin kështu shkëputje nga këto të vogla çelësi, hekuri, lekët, kuleta ose shpeshherë dalë dhe jo korrekte me njerëzit. Pa dashur. Okej. Atëherë, duke qenë se ke problem me memorien, si logjik, lidhet me trurin apo jo? Zbulimi i madh, mjeshtër. Gjërat e këqija i bëj gjithmonë më madh, Kristian. Sepse gjërat e këqija zakonisht shoqërohen me emocione. Të mirat jo. Pra, si fillim pi ujë, edhe pra hidratohesh. Super këshill. Hedhi çik krip, edhe pak limon, që të rrisësh efektin elektrolitik. Drejt. Ta elektrizosh ujin në organizëm. Mbani shënim. Pastaj pasi u hidratove, është mirë tash që të marrim edhe ca yndyrna të shëndetshme. Po dhe nëse neve hedhim në gotë, në një gotë ujë, hedhim ca yndyrë, yndyra që ndron sipër apo jo. Po, normalisht se yndyra nuk tretet në ujë. Pra i bie që nëse ti hidratohesh, pastaj merr yndyrën, yndyra mund shkojë te truri. Gjeni është ku i ka vajt mendja. Ja kanë dhënë fruta ato. Nuk duar asnjëherë këtë. Kjo është një teori personale. Ne paska të tijën. Por që akoma se kam konfirmuar 100%. Po, është akoma s'ka hyrë në praktik akoma. Kur ta konfirmosh flasim pra.